Do të flasim për Pushkën e Liris, është festivali, edicioni i parë i festivalit folklorik, Zahiri Pajaziti, Pushka e Liris, që mbahet atje, këtu e kemi drejtorin artistik, Mirë Mëngjes. Mirë Mëngjes. Mirë Mëngjes ju dhe. Shefki Saliun, edhe qatë pas ka ndodhë? Unë fatkesisht, po fatmirësisht kam ujë, kam pas një aksident në punë në shtëpi. Po? Dhe kam lënduar i tjarë zakonisht rëndë këmpën, po me gjithat besoj që kjo sfidë dhe të i kaluhet. Mbrive? Mbrive. A për doket, shpë doket fështirë adaptimi, do më thonë, me pas tash disa ditë, do më thonë, jenë paterica, do më thonë, deri sa? Po sigurisht, po është pak fështirë, mirë, po me gjithat, kur ke edhe miqë, dasha mirë, staff të mirë, i përbalon gjitha dhe vullnetit, sigurisht, se një punë që njësit nuk do të me lanë gjysë, do të me përfundu gjithësi. Është shtirë, po besoj që dhe tja te i kaloj mjështë. Vesh ka me kalua, po? Po, pa tjetë. Kaluse. Apo i vrenë tash, apo i vrenë ma shumë këto pengesat në për rrugë, mungesën e trotuareve? Sigurisht, njeri për sjellë në për televizionë, rastet ndryshme, nisma ndryshme edhe të niveleve lokale, ato për rrugë, për lifta, për ato, mirë po, nëse nuk i përjeton, sigurisht që nuk është edhe pa, tash pi përjetoj dhe përsho që vërtet janë shumë njërë zakonisht domosdoshme dhe edhe shteti, po dhe pushtetet lokale du të me posë njërë zakonisht shumë kujdes, që me posë në gjithë mund kalimi për njërë shte indikipuar me karruca, me shkërpin, se vërtet është pak e mundem shve. Tash më edhe drejtor? Edhe të thajëm lëndu në shtëpe? Po, po, atjetër duke punuar. Duke punuar. Duke punu, se është e rol pak me i po drejtorat të umer me... Lëndu. Sigurisht njerës edhe të artit, edhe të kulturës, ata e në kreativ, edhe puna është gjithashtu edhe një nga profesionet kreative dhe naturisht mund të rjeku një gëmë shumë i knaqër që kam dëshirë të punu dhe kam vullnet me punu edhe nuk është marë, më ju lëndu duke bërë në ndojë vej për të keqë, është kese duke punu është pashë është krenari dhe për një vetën mirë dhe lëndim bile po për në punë. E kjo është diçka e bukur, një mesaj i mirë që jetu e jo për të gjithë. Sa ke e mundim shme edhe e lëthshme organizimi festivalit se është edicioni i parë dhe po besoj që jëmë pak ato stresi, presioni, frika se që shpëja dalim deri në fund, se mandej kur të kthejt kjo në tradicionale dhe të vetë se të botë organizimi edicionit të dytë, mandej e dinin se cilën fazë që keni me kalu. Sigurisht, dhe fillim i ka ato sfidat e veta edhe organizimi ka filluar më heret, para se ta kisha unë e këtë lëndimin, mirë po me gjithat mund të them lirish që kur ke edhe përvoj në këtë lëmi, unë kam edhe heqë edhe drejtuar dhe shumë festivalit të tjera, mirë po edhe kur e ke një staf të mrekullueshëm, si që është stafin në komunën e Podujevës, vlen të theksohet që kjo edicion matë në patronatin e kryetarit të komunës Zotit Shpejtim Bulliqi, pastaj kjo është edhe drejtoresha kulturës, së fundë mi kishëm edhe dje një takim të përbashkët, ku i diskutuam edhe konturat e fundit para filimit të këti edicionit, e mori pjesë dhe shefja e kabinetit e kryetarit, do të thotë shumë për seriositetin, dhe më thonë që e ka marrë institucioni, por ishin edhe njerës udhëhecës që janë futën në organizim, ju kanë bashkan gjitë organizimit Shoqërit Kulturë Artistike Nikoqirit, Komunës Podujevës, vlenë të theksohet, Fatom Blakqori ishte kryetar i ansamblit Zahir Pajaziti, aty me gjithë stafin e ti dhe shprehen nga dëshmëri dhe vërtet kanë ndihmuar dhe kanë marrën edhe detyra të caktuara për mbarvajtjen e këti edicionit të festivalit folklorik kombëtar Pushka e Lirisë, matë edhe njëherë në nder të ditëlindjes të komandantit legjendar Zahir Pajaziti, por edhe të heronjve dhe dëshmorëve të tjerë në regionin e Llapit, po pse edhe në këtë Kosovën. Dhe sigurisht që të gjithë e gjithë kjo strukturë e punës ta determinon edhe suksesin e, apo të pak të në parashikshimin e një suksesi të këti festivali apo këti edicionit. Në dy data, 31 dhe një... është nota e parë, për arsye se kanë shprehur gatishmëri shumë ansamble, grupe, individ në formacionet të ndryshme, dhe me thonë që për pjesëmarje dhe për një nota ato nuk mundësht të absorbosh. Mirë po nga ana tjetër, regjioni i Llapit, apo të quajmë komuna e Podujevës, është jashtëzakonisht komunë artdashse, ka njerëz jashtëzakonisht të shquar dhe në të kaluar, në ka këngëtar, rapsod,
shoqëri kulturartistike dhe janë të motivuar dhe ata meritojnë vërtet një festival që nuk e se kanë fillim, po është festival kombëtar. Marrin pjesë ansamble nga vise të ndryshme, do të thotë ku jetojnë dhe veprojnë shqiptarët, nga Shqipëria, nga Ilirida, po do Maqedonia e Veriut, nga Mali, Zinj, dhe nga Trojet, këtu ku janë në Kosovë, ansamblet të ndryshme. Këtë radhë nuk kemi mundur të i marrëm edhe nga Lugina, për arsye organizative që nuk kanë qenë ndoshta edhe të gatshëm, po sidoqoftë shpresojmë që në edicionet e ardhshme të marrin pjesë edhe ata. Dhe ky diversitet për branda kulturës shqiptare, do të thotë paraqet një kolorit të ndryshëm edhe një pamje të jashtëzakonshme për shikuesit edhe ardhshësit, jo vetëm në Podije, por në mbar Kosovën. Kështu që mirë shumë, mas nesër ja fillon, apo? Tajtën pram të në shtunë në pipika, se me një nëntorë që në ka dhe ditë lindja e Zahir Pajazitit, që ka ra, dhe më thënë, në fund të viteve të 90-a, ka ra dëshmur bile, kemi pas dhe këtu një mësafir që të regonë për takimin e fundit që ka pas me të në Prishtinë, rrëth spëdia ishte viti 96-97, shtatë me Zahir Pajazitin. Po, kogja shumë, dhe më thënë, artista pat edhe ma folklorik, edhe ma të kohës muzikës populore në përgjithësi. Me që është edicioni parë, edhe ne njërës të kulturës kemi edhe lidhjet, i kemi edhe miqësinë, dhe thuja se në disa raste edhe të përhershme, me vite, me dekada që punojmë bashkë, dhe sigurisht jemi përkujdesur që së bashku me stafin organizativ dhe komunën që të sjellim, ka shumë të mirë, po të sjellim pak edhe mënyrë selektive që edicioni parë të ketë edhe sukses më të madhë. Blenë të theksohet se këtë edicion do të thotë të të marrin në ansamble jashtëzakonisht prestigjioze, si nga Shqipëria, si nga Maqedonia, po edhe Kosova, për dy net rresht të cilët janë vërtet të kompletuar dhe kanë pasur sukses edhe në të kaluar, mirë për krasë saj do të marrin edhe individë, si Rapsod, kryesisht do të jenë këtë edicion të parë që Niko Qirët, është nga Llapi kemë, por edhe ndërkohë, edhe pse është festival kombëtar, Pushka dhe Qiftilia kanë qenë gjithmonë varur në odat tona dhe ngërthehen me këtë, edhe t'inderojmë edhe figurat e shuarat të kombit shqiptar që kanë dhënë lirije, e ne në Kosovë kemi mjaft, vlenë edhe një të theksohet edhe kjo për shikuesit tuaj që në base jemi populli i vetëm të cilit ju këndojmë me të madhe heronjve dhe dëshmorve, se për tjertë populli mund t'a kenë një kënga, po ku t'a dhjojnë një hemë që mirë po jo në këtë masë kur shqiptarët që i këndojnë herojve dhe historisë në përgjithsi, sepse kemi qenë zakonisht me shekuj do të okupuar. Krasë gjithë kësaj, sigurisht se do të ketë edhe të rinë, do të ketë edhe të reja, po edhe mosha tjera të cilët krahës edhe paracitit dhe ansamble me këngë dhe vale, me kostumet bukura popullore, pastaj do të ketë rite, lojra popullore, zakone, të ndryshme që të paracitin s'ken, është në prirje që të të shojnë edhe njerës pak që jenë ma publik. Ne jemi kujdesu që her pasere dhe të në mes të ansamble apo kur të tërhiqet juria profesionale për të bërë vlerësimin, jetë ajo pjesa që është, që ju duhet minutazha për të bërë vlerësimin, jetë e zbrazë shtemi i përgojdesit të sjedim edhe njerëz të shquar të muzikës të në Kosovë, apo si po i shuajnë VIP. Sigurisht se këtë edicion dhe të marrin pjesë aty, kanë konfirmuar në pjesë marrin Afrim Moqishi, Nusret Moqishi që rjedhin në atë region, pas të eshtë Hysni Klinaku, që kanë kryesisht këngë edhe për Zahir Pajazitin, për edhe për heron tjerë që ka shumë në Lapart, Afrim Vetija, është Fari Fazliju, Alea Jeti, Mustafa Hoxha, gjitha ato këngë dhe të bëjnë në një konstelacion, dhe të përfshin të gjithë programin tonë, dhe besoj që të gjitha rrymat e pjesëmarsve aty dhe të jenë të nkënaqin, por fokus i veçantë dhe tjetë, dhe thonu, paraqitja e folklorit nga trashëgimia jonë, jo materiale, të shprehura në këngë, dhe të thotë, vale, kostume, rite, lojra, zakone dhe këtu. Sa i përket festivaleve, na jemi mësu që një pjesë e konsiderushme festivaleve cilat organizohen janë me bileta, janë me pagesë. Këj festival dhëtë mahët në Shesh, në qender të qytetit? Fatkesisht, apo fatmirësisht, po ne kemi parashikuar pak edhe motin dhe dje
me që ishte edhe takimi i fundit, edhe pse është parashikuar që të marrë në shesh, me gjithat për shkak të temperaturave të ulta dhe çështjet tash të themi pak më profesionale, akordimi instrumentave, sene, kur është ftoft edhe ato që akordove në sene, vendosëm të amojmë në një në teatrin e qytetit që zakonisht jashtëzakonisht i plotëson edhe kushtet, është e madhe dhe bukur dhe për këtë shkaq që vendosëm atje. Ta mbajmë, mirë po vendi nuk është më rëndësishëm, është më rëndësishëm njerëzit, se njerëzit e bëjnë vendin e ku vendin edhe unë besoj që do të ketë shumë shikus dhe do të apërcjellin atë dhe do të kanë çka të shohin dhe me këtë rast edhe nga televizioni i juaj dëshiroj më së pari dhe t'ju falenderoj që po na jepni një hapësirë publicitare për këtë edicion festival dhe t'i ftoj edhe të gjithë ardhasit, t'i ftoj edhe të gjithë qytetarët në anën vonë Kosovës që të vinë, të vizitojnë se vërtet kanë rastin të shohinë prurje nga viset e ndryshme, nga regionet e ndryshme, duke filluar nga Fier Shegani, Lushnja, regioni i Bendës, i përmenda këtu nga Shqipëria, do të thotë, regioni i Ibës, që është visoret e Krabës, pastaj do të kemi edhe nga Shkupi, ansambli Shqiponia, kemi nga Opoja, Bresana, një ansambl jashtëzakonisht prestigjioz, pastaj Malsori nga Gjonaj, sigurisht edhe janë dy ansamblet Nikoqire që marrin pjesë edhe ato do të marrin pjesë dhe është Kamenica, ansambli Kamenica, zëri i Kosovës, Fush Kosovë, do të thotë është një paraqitje që se cilët sjellin me vete kostumet e bukura, sjellin me vete prurjet nga aspekti kulturor gjithmonë jo material ose shpirtëror që ne e quajmë të popullit shqiptar dhe megjithatë është një nisme mirë unë mendoj personalisht pas luftës që njerëzit ju kanë rikthyer pak a shumë të themi rënjeve unë po shoh edhe shpesh në disa vise dhe po ndërtojnë oda prap ju kanë rikthyer folklorit për arsye se shpesh e ngatrojmë folklorin një popullore, folk është nga gjermanishtë, folk popull, gjithka që ka buron pej popullin, mund të mos jetë profesionale, por është e jona. Dhe krahas, do të thotë, liberalizimit të njerëzimit, përgjësi dhe unifikimit të globit, me gjithat ne në botë duhet të paraqitim me vlerat e tona, shpirtura, ne nuk mund të paraqitim me këngë të kushtimesh, për të thëmë Whitney Houstonit, të Michael Jacksonit, që ato jenë trashëgimi e tjetër popull material. Tonat jenë këto që jenë edhe ne do të duhet të mburëmi me plisin, me qiftelin, lahuten, me kostumet, të qirat kostumet janë unike, pa ka kushe din që jenë mbi 120 kostume, variacionit e tyre që egzistojnë në përtreva shqiptare. So e përket mësafirve, po shijet që janë me cindra mësafir që kanë marrë pjesë, që shëndrëm për dujeva me kapacitetet të akomodimit, a e këni pas vështirësi, dhe më thëmë, ku mi vendosë, a ka hotelet mjaftushme për gjithë këta pjesë marrës? Sigurisht, është, duhet të theksoj edhe këtë qështje, se shpesh është njerës të ngatrojnë. Njerës të cilët merën me kulturë, ata e bëjnë nga pasioni, ju nga pasurimi. Edhe ansamblet, edhe drejtu se ansambleve, që në këtë ras nuk i përmenda, është mirë përmenda në dojë ras tjetër për më së humbur ko, po jashtë zakonisht janë të mundushme, vinë nga Shqipëria, i transportin e paguajnë vetë, bëjnë këtu edhe nëse ka akomodim, mirë nëse s'ka e kanë një darkë dhe këthehen me një çmim eventual. Kjo është jashtë zakonisht për të përshëndetur gatishmëria e tyre, për të paraqitur vlerat tona. Sa që dëshiron me u marrën për përfitime janë bizneset e ndryshme, jo kultura, nga kulturë nuk ka gjasa. Sigurisht, disa ansamble që janë largë, duhet përkujdesur për akomodimin nëse ke mundësi, nëse nuk ke dhe se edhe organizimi i festivalet kërkon jashtëzakonisht shumë edhe finansa, me këtë ras duhet edhe shteti pak edhe pushtetet lokale edhe të participojnë shumë për të ngritur kulturën. Në këtë rast, ne kemi pasur fatin që kryetari ka shpreh gatishmëri i komunës së Podijeves. Mirë po, me gjithatë, është majtë shumë shpejt, është edicioni i parë, në basen nuk kemi edhe ku me ditë aqë sa të pregaditur, por janë edhe njerës të mirë fillë që përmes sponsorizimeve dhe sanë dhe ndihmojnë në këtë gjendje. Në këtë rast, fatmirësisht, ne kemi përgjegjë do ansamblet të cilet nuk janë edhe shumë largë në përjashtim të një ansamblet që thash është nga Fier Shegani Lushnje, e për këtë është përkujdesur, du të ta përgëzojmë, është një biznismen i cili dhe heqë është rinë Zahir Pajaziti, aty Fatun Blakqorit, e cilë ne fanderojmë shumë që hishë me larkë se dje, tha që unë i marë për sipër edhe... Akomodimin. Po, edhe shprejë gati shmeri për tja akomoduar një hotel. Nuk ka shumë hotele, apo jo?
nuk kishte shumë edhe ishin ekskluzive që neve nuk na konvenojnë se antarët zakonisht vinë me nga 4-5 një dhomë, janë njërështrishë. E ato ishin ekskluzive, pak dhe më të shtrejnë të më si do qoftë, u kryë edhe ai proces edhe mendoj që edhe komuna ka me qëmatë dhe patronatin i ka kryer ato obligimet e veta se janë është podiumi, është ndryqimi, ju që merë me këtë edin sa të kushtushme, janë është ekrani, led e sene, për gjitha ato janë shpenzime, pastaj darka të gjitha tyre antarve për 2 net resht, pritja, rekvizitat, mirë njohet, qmimet, plaketat, janë shpenzime të konsiderushme që deri sa të hynë nuk e vrem, për nga pak bëhet shumë, për si dhe qoftë, komunja i ka marrë këto përsipër dhe është për të përshëndetur, dhe unë besoj që në kanë gjelun vetëm edhe programi artistik për të cilë naty nuk dushoj, përse në këtë drejtim edhe jam kompetent las, se edhe i njëh ansamblet të cilët janë tëftuara dhe të cilat do të performojnë, dhe besoj që do t'jenë dy mbrëmje të paharrushme për ardashësit në përgjithësi, jo vetëm të regionit të Llapit. Festival që do të rikthehet përsëri vitin e ardhshëm, besoj? Unë pa dyshim gjdo aktivitet që kam dëshirë të filloj, apo kam filluar, kam dëshirë jetëratin e saj, sidom mos gjërave të bukra, unë për vete kam dëshirë që janë të përhershme, për të sa do që zhasin, dhe për këtë përkujdesin edhe njerëzit, dhe njerëz që merën me voluntarizm dhe dëshirë për të avansuar në rujtjen, kultivimin, promovimin, po edhe dokumentimin në këtë rast të vlerave të në komptare për asyusen aset i vetëm unik në të cilin ne mund të paracitemi para botës. Si shqiptar për më të identifiku është kultura dhe gjuha, në këtë drejtim du të kushtuhet jashtë zakonisht rëndësi, unë mendoj i gjithë spekte edhe politik edhe institucionali shtetit të në. E saj përket festivalit, të më thonë është folklorik, normalisht orënë, arti bën pjesë të madhe në të, pëse kini vendosh pas me janë dhonë emnin Pushka, dhe më dhonë një simbol i luftës për diçka artistike. Po, thashe dhe më heret, lidhët gjithë shka. Nëse... Zahir Paeziti dhe gjatë jetës e ti ka qenë shumë janë nga shumë rrëth këtyre organizimeve, që e kemi pas në mësafir para 2 jave që folke dhe për jetën e ti, ka qenë shumë i angazhume dhe rreth organizimeve të ndryshme kulturore. Sigurisht, unë nuk do të thomë me një përqindjes, për asyjës e si jam kompetent të flasë me përqindje, por besoj që gjitha ta që kanë marë pjesë në luft, nëse nuk kanë qenë unë artista drejt për drejt në folklor, që kemë rastë shumë dëshmorë që kanë qenë folklorista, ata bile kanë dëgjuar dhe inspiruar nga këngët historike të cilë i kanë kënduar këngëtarët në për oda, edhe historia jonë, komptare, unë mendoj që më shumë është ruajtur, është një akademie veçantë, oda, për ruajtjen e të gjithë asaj që ka ndodhur gjatë pushtimit shekullor, shamëll jonë kënduar, është ruajtë historia, ju i dini, në base i dini, po duhet, gjithë mund është për Ahmed Delia, Zahir Pajaziti, Adem Jashari, jo, Tahir Meha, jo, Mustaf Hoxha, jo, gjitha ta, ato jenë përpiluar në këngë, e pas tajnë për libra jenë shkruar nga akademiket apo shkrimtarët tonë. Për du me thotë, historia është ruajtur brez, pas brez, me së mërë mërës qiftelisë dhe pushkës. Edhe këtu janë të ndërlidhura, po edhe sot, po të shkojshë në një odi, gjenë qiftelinë dhe pushkën krasë njëra tjetërës. Ne mendojmë që kjo avaz, për t'i kujtuar tradita tona, naturisht se ne do t'i kemë edhe një Dua Lipa, edhe një Rita Ora, të integrojme mirë në botën moderne. Mirë po, prapse kush jeni ju, ne jemi këta. Normalisht. E kush të këta është kultura jonë, e cila na determinon, do të identifikohemi pak më ndryshë se popoj tjerë, se për ndryshë nuk do t'ishim shqiptarë. Dhe unë mendoj që Zahir Paeziti si një komandant legendar, një njëri që ka bërë shumë, edhe e meriton, edhe është pjesë e këti manifestimi. Ajë vetë veti unë vepra e ti është pjesë që ngërthen me kulturën të shqiptare. Në këtë cilësi edhe mendoj që kemi bërë kras ruajtjes promovimit vlerave të unë jo materiale, kemi bërë edhe ndritjen dhe vëhen në pah për ata për generatat që pasojnë, për me editun edhe natë përcjellim një pjesë historisë kërë të tradita e tjera, për përcjellur edhe figurat të unë të shuar e komptare. Po, mirë shumë, atëherë që shmurët dikosh prej qësë është i podujeves me ardhë vjen të teatri,
edhe a ka bileta, qysh mundet me marë pjesë, jo, me qenë brenda, po menoj në publik? Pyetje shumë e mirë, shtroj edhe kolegja, por gjatë bisedes e harrova ta përmend, po e përmenda një mënyrë që nuk ka karakter të përfitimit apo komercial, ka karakter vullnetarist, të më thonë, pe njerëz ardhshëm dhe vullnetare, po shpenzimet padyshim se ekzistojnë. Mirë, po bileta dhe këtu, do të thonë, nuk do të ketë dhe nuk ka pas asnjëherë në festivale kombëtare, ato zakonisht marrë në për sheshe apo në për shtëpi të ndryshme të kulturës, varësisht pe mundësisë të organizatorit. Mirë, po aty mund të marr pjesë secili që ka dëshirë të marrë dhe të përcjellë këtë program që besoj do të ndonë të kënaqen të gjithë dhe nuk ka, domethënë, nuk ka me pagesë bileta asnjëherë. Nuk ka pas as të kaluar, domethënë, edhe në festivalet e tjera. Zakonisht janë për qëllime, pak më fisnike se sa komerciale. Okej. Mirë. Faleminderit shumë, Shefke. Tash e kemi pas